Fshati Pozheran është ndër fshatrat e mëdha të Kosovës që gjendet në komunën e Vitis dhe shtrihet në një hapësirë strategjike. Po ashtu, Pozherani është urlidhëse e shumë vendeve në Anamorav. Kjo lidhje Pozheranit kishte shumë rëndësi qysh nga kohërat e lashta. Feres Pira, banor këtij fshati, na tregon për historikun që ka ky vend. Pozherani gjendet në udh kryqit që nga Dushi e në Prizren, Ferizaj, Pozheran, Gjilan, Vroj, Nish e të tje. Pra gjithmonë ka qenë në shënjestër të hërdhive të ndryshme okupatore, zullumqare, dhe ka pas shumë here, ka pësu shumë here sulme të ndryshme. Pozherani është mjaft fshati vjetër, një ndër fshatrat më të mëdhaja në Anamarave dhe nështë edhe në Kosovë, matet me shumë vendbanime tjera. Ka histori të bushme, shumë të bushme ka. Për shemëll, vitet 1907-8, në kohën e Tanzimatit, kur Turqit ju kanë afrue bashkëpunim shqiptarve, Pozherani nuk e ka pranua atë bashkëpunim, me motivacion se na tradhtojnë. Dhe një mbledhje është mbajt në llogat e Pozheranit prej krerve të Pozheranit, të cilët e kanë refuzuar. Për 40 ditë nuk e kanë pranuar. Këto shërime gjinë në enciklopedinë kombëtare shqiptare në Tiranë. Po, është karakteristike se në Anamarav, Pozherani ka qenë qendër çdo here. Tu e fillu për shembull heqjen e Feregjës 48-ën. Këtë jënë koncentru në Pozheran, qështë të Pozherani, po thujmë edhe mi. Kështu e kanë pasë formulën. Po tëni edhe në kohën e mlidhje se armëve në Pozheran 55-56, jënë bështet në Pozheran. Shka të thotë Pozherani që ashtu? Se më një herë 56-ën ishte plani i Serbisë për të dëbuar shqiptarët nga ky vend. Është karakteristike se i kanë marrë në pyetje njerëzit të cilët nuk kanë pas armë, o konë balist, o dërzu me armë me krejt, ata e kanë maltretuar deri në fund, për shembull Moslipirën, që ka qenë te 47-ën në malë. Po tëni, edhe më të tje, tash në fund, me thonë, për shpërngulljen vërtet, për ndjekjen e popullit shqiptar. Tu, gjatë bombardimeve, mbi 30.000 njerëz ka pas. Këtë të ardhën, që nga Bojanovci e të këndej. Gjeshin Strehim, jënë ljedhë. Një karakteristike Pozharanit që pak kush e nje, është se këtu është hapur shkolla e parë Shqipe. 41-shi në hapë shkolla e parë Shqipe mas luftës. Kjo ka qenë, sikur që dijet, 1905-ën, po është mbyllë. Pastaj 41-shi me sulmin e Gjermanëve, me zhdukjen e mbretërisë sërbe, këtu është qelë shkolla 41-shi, në qërshorë 41-shi. Mësusi parë që ka qelë shkollën ka qenë Sinan Hasani. Pastaj ka orë nësi Halaci, prej Prisheves, ma në fund ka qenë Hilmi Shehu i thëshvin, e ka pasë në bjemin, por në i thëshmi Hilmi Begrat. Hilmiu ka qenë një njëri endeshesht, i gjykuar 18 vjetë, 16 i kamajtë, bërgë. Qëtu, që këtë vend, ku jemi na, qëtu konë shkolla. Pak e kemi largu, ma të tje, Ilmiu këtu, sërë që ka arë në klasë, në në komë jemi që, himnin komëtar në ka detyru me këndu, pas taj më gullë. Po edhe kure ka përfundu mësimin se kemi punuën, kombinuën, klasa pare, 2, 3, 4, këtë bashkë. Në komë jemi që në komë dhe kemi në himnin komëtar dhe jemi shku shpi. Shtu në ka në gjallë njenjat komëtare, shqiptare, 141-shin shumë thellë, shumë thellë. Paca Ferez ndihet shumë krenar me vendin e tij. Shumë jam krenar se jam nga Pozherani, po edhe të qirt
që janë pozhëranas duhet të jenë krenar. Se ka histori të bushme, duhet flitet me 10 orë për biografinë dhe historinë e pozhëranit. Fehri Qerimi është profesor nga Pozhërani. Ai na flet më shumë rreth edukimit dhe arsimimit në këtë vend. Donë këtë fshatë është një prej qytetëve më të mëdha që mendohet se është në Kosovë. Por intelektualizmi në fshatin e Pozhëranit asnjëherë nuk ka munduar. Në rrugëve të ndryshme, edhe emancipimi, edhe ecja përpara e arsimit e kështu me radhë. Këtu mund të karakterizohet këtë fshat me disa prej figurave të mëdha, qoftë poetike, shkrimtar, pasaj artist. Një prej roleve kryesore që mund të përmendet për këtë fshat është edhe Indjeri Halil Alidema, historian që ka qenë. Pastaj mundet si piktore të përmendet edhe Miradi Rami. Kjo vazhdë e tërë të ti fshatit, dhe më thonë, është në kuptimin e intelektual, por edhe emancipimit të femrës së parë në Kosovë. Mu më kujtohet fare lehtë kështu në mendje, se këtu ka ekzistue edhe një korzë, një gjiro që e quajnë ata të Shqipërisë, që femrat kanë dalur dhe kanë ecur këtu pa ndonjë telashe. Që ka është një karakteristik tjetër e këti fshati, është sepse nuk ka nga tresa me zveti dhe njëkosisht e pranojnë njeri unë të mëmë në kuptimin intelektual, shpirtëror dhe në ecjet të duhet të mëmë me rjevat që i takojnë. Shqyqiri Halebaku është pronar i Radio Zëri Pozhëranit. A i këtë radio e hapi pas luftës në Kosovë, me qëllim të informimit të populatës e kësaj ane. Por thaë, Pozhërani edhe si të kanë gjëlozim, e thanë fshatë, sepse është tash një dhe vete pa që kanë ndryshim nga fshatrat e tjera. Edhe une, si vendasi këti Pozhërani, kisha dëshirë që të hapi në radio, sepse kisha përnu dhe para luftë me radio, dhe qëllimi im ishte që, po kur thom Radio Zëri Pozhëranit, po flasë në për vindlindin time, më doke diçka shumë më madhështore, se sa të thom në një qytet tjetër. Kështu që kjo radio është themelu në vitin 1999, me njerë pas lufte, edhe kemi bo gjurat mira, mendoj me ushtrinë amerikanë, si dhe mos me këforin amerikanë, dhe kemi kontribuën në ndërtimin e demokracisë me njerë pas lufte, se dhe ne dimi si që kemi dalë nga lufta, kemi pas problemet të ndryshme. Kështu që tani jemi të kërë vazhduar, dhe më thonë punën, më gjatë të gjurat nuk jam si qeshin, sepse kishëm e sponsor ushtrinë amerikanë, qeverinë amerikanë, ku kishëm edhe punëtor më shumë dhe kryeshëm emisione ndryshme, lajme, informacione e tjera. Me qenë se tash po sa dulën dhe portalet dhe internetit, tash të gjërat ndryshune në tek ne mediumet tradicionale, se të mediumet tradicionale, kështu që edhe ne u mundum të njekmin të esmë në hap me kohën, edhe ne kemi bëndë më transmitimin më nere, dhe më thonë, kemi fillu transmitomi në përmes internetit, në përmes dhe pasion së tonë, ndërsa përmbajtja tani për tani kemi informacione të shku traditore dhe programe ndryshme gjatë natës ku trajtojmë temat ndryshme. Njëra ndër temat që mbrëm, po e them kjo është me e freskët, e diskutuam për a ekziston në rëziku nga asimilimi i gjeneratave të reja apo atyre që po lindën në diaspora. Kështu që tani kemi kriju dëgjues përveç Kosovës, ne ka mundësu internetit të kemi dhe nga diaspora, trajtojmë temat të ndryshme qoftë sociale, qoftë pa më parasysh, si mas ngjarjeve apo kushtëm që kryojnë vetë. Edhe shqyqeriu ndihet krenar që vjen nga ky fshat. Në fillim të misionit e thash pikrish kur thash të më Radio Zëri Pozhëranit, dishka madhështore më duke, e këtan, sot thësha Radio Gjilani apo Radio Frizaj, sepse kisha mundësi të vendos në dikun qytet. Mirë po, jam një krenar, gjithë kush ndihet krenar. Dhe është ka më interesantë që asë njëherë nuk jem një largun nga vendlidja. Gjithmonë kom mundu me forcat e mija tjetoj, në bjetoj këtu në Kosovë. Dhe vërtet ndihem krenar, sukur gjithë qytetari Pozhëranit. Faleminderit juaj. Pozhërani ka rreth 1200 shtëpi. Pasi ndodhet në një rrugë lidhëse të shumë pjesëve të anëmoraves, janë hapur shumë biznese të ndryshme dhe ngjan si një qytet e zhvilluar.